بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وتسليما كثيرا، أما بعد. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Të ndëruar vëllezër, të ndëruar ju në pranishëm në këtë xhami, falëndërimet më të sinqerta dhe absolute i takojnë Allahut madhëruar, i cili na ka bërë të dashur imanin, islamin, Kur'anin, na ka zbukuru në zemra dhe në shpirtat tanë, qëmi selam e salavatim i Muhammedin alayhi salatu wassalam, mi familjen e ti të dashur, mi shokët e ti besnik, edhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin, e përcjellin, mësimet, porosit, mesajet e kësaj feje, deri në ditën e fundit. Të ndëruar vëllezër, ja që e përkuj se këda e arrit në destacionin e fundit, nuk nga kam bejt vetëm se, edhe dita e nesën e muajt Ramazanit. Kështu që unë sot me lejnë Allahu Gjeleshanu, do tjetë e vazhdimi dersit të gjeshme. Mirë po me një titull ndryshe, mirë për përmbajta po thuaj se koncepti është i ngjashëm me djeshit, vetëm se vazhdim. Si ta përcjellmi mikun ton të dashur muaj në Ramazan? Si duhet ta përcjellmi këtë mësafer, mik i cili qëndrojnë mesin ton 30 ditë, e pastaj muslimoni qëfar drejta dhe hake ka kërshkëti këti mësafirit? Nuk ka dyshim se nëse vjen dhe një mësafir në shtëpinë e juaj, edhe qëndron disa orë, apo me disa ditë ban konak, si do mos nësë është mësafiri i kanëshëm, i mirë, i lezetëshëm, është i qetë, i lehtë, ja vlenë ma ta mendejtë me diskutu, ma mërë me një se besimtot i kohije me përcelë formën më të mirë, ja thotë fjallët më të mira. E Ramazani nuk është i në gjashëm si mësafirë të njerëzit, është mësafirë është i shtrejtë, i qmushëm, i cili ka sjedhë disa dhurata, për ata që ka deshten me marrë dhurata. Andaj, duke mi thonë fjallët më të mira për këtë mësafir. Bile ishte një muhabet e interesant, a ti thuat lam të mirë Ramazanit, a përmi thonë falenderit, jo lam të mirë. Po, ti thuash, elhamdullat që keve në mesin tonë, është sjedhë në formën më të mirë, ne përdojmë një fjallë tjetër mësafirve, mos thuj që keve. Ashtu ti thush edhe Ramazanit, që të thotë pres me ma, a preqme Ramazane të shumë ta të një pas njëshëm. Mirë po, që ki Ramazan, që ishën mesin ton, kë nuk ishtin të gjithë njerëzit me një grupë, po dhe kë i ndonë në disa grupe. Së është shumë precis, është shumë serios, dhimi vlerësu miraj, i e sukseset e mira, askujt nuk i ban hile, jo, është i drejt dhe është korekt. Gjatë Ramazanit, në fund, ndahen tre kategori njerës. Një grupë quhet, dhalimun li nefsi, ai cili i ka bë pa drejtësi vetës. Çka nën kupton? Ky nuk ja ka dhënë hakun Ramazanit. Madje i ka bë dhe hile. Grupa e dytë quhet el muqtasid, të mesme, mesatar. Nuk janë treguar shumë tepra, të përpek, mi po të një të ngohë nuk kanë zvarit, se janë konë legaq, as pasiv, ka qenë balans, mes të parit edhe të fundit, të quhet mesatar. Edhe grupi i tretë që është elita, elita e gjëruzve, se bikun bil khajrat. Këto vetëm kanë garu dhe kanë zitu punë të mira. Ku kanë në gjuhë dhe nisen, që është dobishë, qofë na file, qofë farës, qofë vajgjim, aty e ki pa, i ka përvil kratë edhe prezent. Ku kanë në gjuhë se është dikun haram, është me kru, e pa pëlqyrë, s'ka qenë prezentate. është largu maksimalisht. Kjo është grupa koka e besimtarve. Këto tre grupe Allah i ka përmenë në Kur'an, në Suratul Fatir,
Thot Allahu në Kur'an, thumme aurathna al-kitab alladhina istafayna min ibadina. Fa minhum dhalimun li nafsihi wa minhum muqtasib wa minhum sabiqun bil khayrati bi idhnillah. Dhalika huwa fadlul kabir. Thot Allahu xhaleshanu, ne më pastaj ja kemi trashëguar librin atyre të cilët i kemi përzgjedh nga robërit tanë. Ka për tyre që ishin i banë padrejtësi vetës së tyre, grupa dytë, ata disa ishin për tyre mesatar, edhe grupi tre, garuës, nxituës në punë të mira, me lejnë Allahut, kjo është mirësi dhe begati e madhe që Allahu është përdo njerëzve. Dhe me thamë, tre grupe paska. Ta se cilë për neve për ashton pytjen, ku jemi na? Të të partë, të të fundë, atë mesë. Thjesht, matematike thjesht, namaz ku kjo, safin e parë, atë mesë më në punë. Të edhe, aba të edhe, Kur'an, ke lexuar, full, ke qenë intenziv, apo rrallë, apo e ke bën një farë balanci. Të edhe, gjatë agjerimit, agjeroj, krejt trupi jotë, agjeroj edhe barku, ma gjë edhe goja, edhe syri, edhe vesh, edhe duart kam, apo vetëm se barku. Këto i banë ato kalkulimit se cili prej nejve banë, e kene po gjdo institut, gjdo film dhe kompani, në fund të vitit të mujt i banë ato e sapër, yrit dalet, yrit dalet, që unë atje, e kene po që ju pres atje, nuk kalon, vetëm se kam atë putarinën, mi pagujt ato e sapër, po në fundin i baj kalkulimet me këto, këshin e gjamiës, yrit dalet, si kanë qenë. Dikush më të më thonë o gjohë, zdu mu ba si pare, as i fundit. E kini dëgju një fjallë? Bile, kjo fjallë është e mirë, po mësë mu keqë përdojë. E kam dëgju një platë këtun që gjami nuk e di para sa viteve, unë e isha duke spegu për mesatarije në islam. Islami shumë mes, nuk o i s'ka shën ekstrem, nuk o s'ashtë liberal, tolerant, mes është, balancë. Kerin dhe turen më guzo mja fri shumë gumët. Pas milon bandash, a qartë. E duke spegu në kur një plaka dhe shkëm tha, tha o që onë nuk di si kurse ti me të regu me satarien, ma jetën, ma hadithe, në atë mënyrën akademike, së kur jo që ato që ke spegu, tha onë e di me të regu në dryshe. Tha, me sataria, tha mos u baj pari se ha plumin, as mos u baj fundi se ha shkelmin. Tha rem një disë. A me kuptonin? Te në thotë shpesh, ke pa e vletë, mësë ka bo me doli pari. Në amë, po të mira, i pari pa jo. Duhet me ja regullu këtë botë kuptimin, konceptin e gabum. Po të mira pa i pari. Ja, mësë ka pa i pari, e se nuk i dhije. Që ka për nuk i dhije? Po të harë, po në vakëfe, gjami, kuran, dhikër, istikfar, kajrat. A, me ndy mu jetimin, fukaran, ngratin. I pari pa jo. Dhe të ma munësh, a ki vullnet, a ki energji. A ki dëshirë, a ki elan, e punë të këqia së më i fundë, më zga ba, në disko, më zga ba, me shku, apë heqë përre, apë këtë e në shkube, më zdojnë abesione, e dele zesë për dirat bare, e këtë posi këtë përdurin të metodat, të nocionet, e, këtë janë në shku në disko, vetëm disitarë, e qka, a më i të dojtë si e dele zesë për atë barëve, e je, kjo këtë kuptim është, nuk dojtë punë të mira, punë të këqia dhe nëse janë dele zesë. Edhe në sejezve, e në Ramazan nuk janë këtë një, në gjonin, besoj që edhe ju e pranonin gjëtim, a, këni po kolet, kur që ikë 5 vëkë namazi, Ramazan, këtë me gjemot gjami, po nuk është kërsa e cili ka konë namazin të shpia, a, nuk është e cili 30 ditë lezon të pakën ka 5 faqa pa 10 faqe në Kur'an, me se cili se hapë fare librin Allahot. A, me sa cili çdo mbrëmje i ka dhënë ka 10 dinar, 20 dinar sa ta ka fukaras, me sa cili farësia, me sa cili mundot me lip jetime, ku ka t'ja përgjele kokën, t'ja një muje, apo t'i fulle fjallë tamla, me sa cili, a, si ndërësën. Demek, edhe këto dalohën, nuk janë të një. E si përcidhet Ramazani? A thu vëllë Ramazani përcidhet vetëm, si që ku janë në mjekëti shpinën? Safer. Nuk është mirë. Sa ja aludon, sigur se do me thonë, e, me zotë kam pritë të do, të ta shmo, si që shkove, se keni pasë vështërësit mave. Jo, mirë se vjenë, bile, mërzitësh, bile,
A? Dhe më shmëri e madhe. Ku kena më mbledhë ta qështu? Na, si që e Ramazani, pikje 5 kena më bëmë. Ta thënë vërtetën, a? Po, që thishë më bëmë? S'kene me thirë, ju në iftarë kene thirë më të afërt. Nuk janë ispre nanës, babas, vlajnë, motrën, nipat, mesat, dajën, tezën, kështu më rrëta, po. Jam i bindo që më kur se thirë më darëte. Që Ramazani, paska vlera, paska mirësi. Mas Ramazani, si du të me qenë? Du të me isë njëtën tempo. A? S'po thamë, bashkë, intenziv njësojë. A më mejtë ma tempo. Pse? Se Allahu Gjeleshanu e ka përmin një ngjarje që me këtë ngjarje përqon mesaj. Para ta njështë të cilet kanë ndërtu, kanë zhvillu kogja punë të mirë, në fun, edhe shka e prish. Kush është aja prej kafshave që njive dhe ban punën të mirë, në fun edhe, që da kafsh? Lopa, ba, qka ban? E në fund, e në disa njerë si lupë e, 30 dit ka gjohu Samin Mashallah, mas Ramazanit 5 cigare, mas Ramazanit shanë, mas Ramazanit nuk e dit, nuk e një dirën e gjamijës, mas Ramazanit kur nuk ka gjohu, mas Ramazanit kur se ban zeret në në babë. Këdë. E Allah ka thonë kuran për të njerët, në gjohë? Ola të kunu kelleti në kodat gëzleha min badi kuatin e në kethë. Ka puni shembët, mos gaboni, mos merni yrnek dhe shembël model si aja gruja e cila e pa qenis një yrnek, pastaj e prishja tjermën fije për fije. A i biqar? Një gruje, kjo ka ndodhë në kohën për islamit, në meke, aty afër mekës, Allahu e bjeni shembël për me më mësim. E ka qenis, bukur, mashallah, të sos të fund, ere be, edhe fije për fije ka e. Ose dy gushë, ka ndresh një ndërtes 5-4, 6-4, në fund tja dhe në kulmi, e prishe. E në gjashë e majtë cilë 30 dit, o të regu korek me Allah, e ka farë, e ka gjëru, ka dhënë së da ka, i sjelëshët, i mirë, model, mas Ramazanit, 11 muaj, ka 30 dit, pojnë 330 dit, këtë kam i prishë. A kuptu? Noja tempo në njëjtë. Bele, si ti e mu shumë 30 dit, unë ja kam bindjen edhe kam përshtypjen se 11 muaj tjerë dolin bolë. E ke mu shatë bagajin benzinin shumë për 11 muaj. A ma në varët se e ke ti mu shumë. Se mësë ta ke mu shumë, normal se kjo nuk qënë 11 muaj. Klemi di strukës. Varët kjo. E si mu shumë, me namaznate, me kurar, me dhikë, me istikar, me agjerimin hakikat, krejt kjo reflekton dhe rezaton për 11 muaj tjera. Apo, shejtani, iblisi, ka prit iblisi mas Ramazanit, mi zipret, njerëzit mi deviju dhe mi lejtit. Edhe kitë pritje e petë me gjithë qërë. Ju e dini se në më Ramazanit komunisit edhe në loja, hapja e dyrve gjenetit, mbyllja e dyrve të zjarëmit, prengosën shejtan, është mundësi e ardhë, shansë shumë e ardhë, nuk osu mas Ramazanit. E shejtani pret, o ti prit se di që ka mëndohë. E thotë Allah në Kur'an, u alekat, falni, sët dhe ka alejmu iblisu, dhannehu, fët të bahu illa ferika min el muminin. Vërtet iblisi shejtani, ju ka realizu, ju ka bët qefi pritjes të madhe, shka është duke prit që njërzit mi deviju nga rrugë e ti. U atë të bahu, edhe vërtet e ndjekën, e pasuan shejtanin, illa ferika min el muminin, për pas një grup njërës. Për pas një grup njërës. E për me, që, jam i bindur 200 metan gjami që i gjizë gjami e 150, 10% që i marë në gjami mas Ramazanit, i kënaqët, se përvoj eksperiencën a kam su se ma nuk vijë. Sikur që ati prita i mas Bajramit, që i ta une. Ti më zgaba me ngu, më si aba qefin, zhgënjer i blisin, a i ju në prita këtë mi marë, marë ja kësaj radhe, ja janë përpik sinqirë, bile dhe shetoni ka thonë, kër Allah i ka dëbu nga rahmeti e vetë, i ka thonë shejtani, o bi aizet i ke, pasha madhërin do në zotë, kam për të deviju këtë njerëzët, masin dëbu e prej apsirës më për modhe në gjener, prej rahmeti tanë, krejt e kam e deviju, këtë kam i lejthi, këtë kam i qunë zjarë, ama vetë ka thonë, illa i bedin më khlesin,
Tëtë Allahu këtë ama, sinqertet nuk ki pushtet një sunu. A që i sinqert, së më shtruat Allah, së më shonë as kamata, as zinaja, as harami, as ekeqja. A që është i loat që ma, ati i shkon mas, deri kur, deri ta kape dhe ta devijuje. Pasaj Allah ka përmejnë Kur'an këta njërës me qëtër sen, me formë tjera. Ka thonë Allah në Kur'an këta të cipë, kanë qenë serios, në Ramazan, pas Ramazan, heqin dorë për të pires. Ka thonë Kur'an, u emine nësi me ja'budullahe ala harë. Ka nga njërës të cipë e adhurojnë Zotin me më dyshje. Ashtë interesant, gjuna rabishe ka arë, a dhe këthate, e precis, rabishe ka në harë skajnë, qoshën. Ja nisa njërës, po thuj se në qoshja, kanë me vetëm se, pak një frime breke dhe kjo mo shkon mo. Janë disa njerës të cetë adhurojnë Allah me dyshje. Fejnë esabe u kajrën, i të mehen në bihi. Nëse godet dhe një sen shka egzon, dhe një mirë, dhe një sjareq, dhe një myshde, dhe një sen e mirë, a knaqët, ma ta s'ka. Ka e vlatë, oh, mashallah. Ka pare, mashallah. Ka shpi, mashallah. Gzon pushter, ka shumë gzimet mira, kjo është i lumëtër. Ama shikoje, se Allah nuk ka vetëm edhe bardë, dhe një edhe zinë, dhe një ka lumë të rritë, dhe një ka dhe mërzi. Ha? Thot, fejda e sabet hu fitne, in taleba ala vëgjhihi. Nëse kitë tipin, kitë personin, fjallë, e godet e keqja, dhe një telashe, dhe një bela, dhe një fatkeci, Allah ja mere vladin, i gjegët shpia, ka krizë ekonomike me vitet e tëra. Qka ban ki? In qalb ala wajhi kurot lot çe të fytyr tregon se tregon atë fytyrën më herët ha ti mashallah ka zë shko po po tash e ndroga ha a unë si pas ha shka si pas ka dile tek te guzovi apo e Allah thot khasra dunya wal akhira zalika khusran al mubin ky njeri ka u dunjon dhe ajetën el ky ka u me humbje të qartë. Këto jetët vëndonin hatër, ti kini në kryje mba, aji, a thumë asë Ramazët mu më ka plu kja, du të më rujtë, kujdes, kujdes, kujdes mirë, kjo parametër, mas Ramazët, e, mas ka përin dryshe, pili më të regu së kërështë Ramazan, jo bre, musë më shtronë shëjtane, normal, e ka për pasër njeri unë aja, plogështia, pasivitetja, më jë gjithmonë, ne e, ne i mërzi, jo standart, një më dhëtë mujma nuk e një adresit e gjamiës, ma. Kjo është shumë e dhimshëm. Kjo është shumë e dhimbshëm. E ku e kam pyet një dietar të mirë, kam thënë, çka thu për disa njerëz të cilët adhurojnë Allahun shumë drejt në Ramazan, mas Ramazanit këto nuk e njohin Allahun, ka thënë nuk ka njerëz më të qesë ata të cilët e njohin Allahun vetëm në Ramazan. Mas Ramazan nuk e njohin. Këta njerëz e njohin Allahun vetëm në Ramazan. Ata njohin vetëm Zotin në Ramazanit. Nuk e njohin Zotin e Shevalit, Zotin e Dhulqadës, Zotin e Dhulhijhes, Zotin e Muharremit, e Seferit. Rabi l'Ula, Rabi l'Akhir, Gjemad l'Ula, Wathani, kështu me radh, Rajab, o Shaban. Qaj zot, qaj është Ramazan, është dhe mujve qera. Bile ka thënë një fjallë, la të kunu Ramazanien, bel kunu Rabbanien. Nësë bani njësë që njëfë një zotë, vishë Ramazan, pa jeni gjithmon adhuruës të Allahut Gjeleshanu. Bile Allah i ka thënë Kuran, qaj është një moto, a universale, wa'budu rabbeke hatta jekti e keljekin, o Muhammed, o musliman, adhuroje Zotin tërsa të zonë e vdekja. Në islam nuk o penzim. Po, në këtu kalurët sistemet që janë dunjajës, normal këto asit i bashkë 64 vite, 5, moti, ti shka, në të më tërë penzim. Pse? Se e bo? Që e bo? I argjurë, po të rëshën materiale, të ka sakatu 40 vjetë, i ka morë këtë energji, edhe e bëmë më për plavë. Po, se më koni furta, a i të mërë e petë, po të ka argju. E qka, ti më si të argju, o shka, gjështë e bezet, që tëre po vika gjamija, une, që tëre po shkajnë haqë. Dhe me, islamin fun, kretë vë dhopan qefit, për këtë sakrifikon, për këtë t'i flion, për këtë bosh kurban, në fun, si të me dishka, atërë në funën e plaka. Ples një në falë në mas, po kjo nuk o hila. Kjo nuk ka ferë me Allah, se tjep me angrë, me pi, me fletë, me mërfrimore, e vlatë, i këzon të mirët, komoditetë, rati. A kështu Allah e mëritona? A dhuroj Zotin të sa të zonë e vdekja. Të nëhon? A dhuroj Zotin Ramazan dhe vazhdim të Ramazan. Edhe? Edhe në vazhdim të Ramazan. Allah i ka thënë Kurani e tjetër,
Fe idha feraghte fen sab, o ila rabbike ferghab. O, robë, kur ta krysh dhe një obligim, me njerë qka, mundoju obligimin tjetër, edhe të këzot jo të kesh qëllimin dhe synimin final. E sosë Ramazonin, i pa dhe tjetër, o, që, e sosë hatmen, njëse dytën hatme, po dhe, shumë e ven, o, që, pastrova gjamiën, të qëtëra gjami shko, kesh të nona zere, shko të teze, të motra nonës, a kesh të baba, shko të haqa, musunel, musunel, se të kapë minje pasiviteti, edhe kjo është mesajji i Ramazanit, sikur se te i përcet Ramazanit dhe ne nuk të arrojë Ramazan, te i vërte qkove, kemi shku të Allah, të Zotë Jot, kemi dhe në raporti përcet cilë njënda njën, se si u ka të regu Ramazan, mirë po unë nuk të arrojë, unë nuk të arrojë, e që kënë e se vazhdan, që kënë njërë vërtet ko hak me pitë Ramazanin tjetër, kënë njën me leze, e pret me pritëshmërit plot, serioze, me zemër të apër, ama një dhëtë mui, heq fare, do mu bo, ha, do mu pezullu, atërë nuk është drejt dhe nuk është ka, nuk është korekt. Më pastaj, Ramazan, i shkure Ramazanit e këti musafirit, i në gjanë edhe të leni mesaj, si kur se do më thonë, unë e 30 ditë kështë mesin e ju e shkova, kështu është jetë e kësi të njajës. Musafirë e risa rej, 1 dit, 2 dit, 3, 4, 5, 30 dit, suki musafirion, shkonë, nuk rrimi neve gjithë mund. E për nga me kanë, njeri ju në dunja, është një musafirë, e cili kalon rrugës, dalit me një vend pushuje. Ky pushimi ti është jetë e imë në dunjës. Kë, Ramazanit do më të përqodhë një mesaj, thot, unë jam i njojë sykur se jetë ajo të, ti nuk i për të metë në gjithë mund dunja. Edhe jo rasisht, Gjibrili a.s. e ka këshuru për nga merin të dhëtë Muhammed në sejmë, i ka thonë, ja Muhammed, ish ma shqit, fejnë në kemeje. O Muhammed, jeto sa të jetojsh, në i ditë ki për të vdej kur. Ahbib ma shqit, fejnë në kemu farit. Dua kanë të duash, në i ditë ki mundajt. E dojnë në Ramazanin, me gjithë shefa, ma shko në Ramazanin. E dojnë në anën babën, ama du të me lanëzë, ndronje. Ma dhe dhe grujnë, bashkotën të anë, partnerit jetës, e vladin, ki mundajt. E ka këfjellu Gjibrili për nga menë dhe se për nga menë e ka dit, për dhe Ramazanit të mëra vetisu neve, në kështu globalisht e dina se këra me ndru jetë edhe këra mundo për dashurit. Ama ka njerë në zbejt kjo, njëve du qka me pas parasysh ma për parasyve. Edhe jora se që dhe kjo Ramazanit këtë njëtë, sikur që Gjibrili që i pas ka thonë, jeto sa të jetosh Muhammed një dit këtë për të vdekur, dua kanë të duash një dit këtë për të ndarë. Thamel ma Vepra që ka të veprosht, një ditë ke për të paguajt, qoftë vepron mirë, ki më shpërbleme se vave, qoftë veprosht keqë, grabim, në një punë të ligë, ke për të dënu. Walem, inë në sharaf e mu'min, qiyamu bilejt, dije se privilegjë, ndirë, e besimtot është namazin natës. Nuk ka sen që ka ndëron njëre që jebë pozitë lartë sikur se namazin natës. Këta këna pasë në Ramazan. A i zulli stiknahu anin nes, dhe krenaria më e modhe njërit është, mos më kanë invarë për njerëse. Krenor ba ju, jo në kuptivit negativ, krye ma, jo mburje pozitiv, kre njëre e besetorit, mos më koni në varë për njerëzve, mos i bindë dur njerëzve, as kam, Allah i ka ndorë, që do t'i para, vëllë du një punë të fort, une, kjo i ka ndorë, nuk i ka ki ndorë, a i ka ndorë, a i po deshti, ati ja mushmenja dhe mirë që të më punë të je, e, na du t'mi kuptu mirë do adresa, se pi ka bujme adresat, njëri nuk ka ndorë as gjo ma shumë se ti, ti është i bindur më Allahoj, këtë Allah i këndorë, këtë shivin, dilin, ditën, natën, kretë zotë i këndorë në pushtetin e dherë. Unë e kam të regu dhe një njarje, se njerëzit që nuk e upe në adresën Allahot, Allah i ndimon edhe ja qënë dikan tjetër që ka e ndimon situatën. I kam të regu dhe një njarje. Një njarje ka qenë një besimtori mirë i sinqirë, shumë i sinqirë. Ajo ka lidhish me Allahon, ka qenë krizën matë madhe, mirë po, kur nuk i ka nështu njerëzve. Krenor, jo me dhjemasi, krenorve, pëse më të shruti, s'ki di shkandor, këtë është pushtetin Allah, edhe e kalu të Allah, ne kalu të Allah, atë shumë e kalu të Allah, sa që Allah u Gjeleshanu të regohet në nëngjare një pasunikit matë madhë, duke fletë në gjumë, e ka inspiru, e ka qitë gjumin Allah u Gjeleshanu, duke i thonë në andër, inspirimi ka ardhë, një za, shka të këfilani, adresa, dimoj e situatën. Edhe këtë thotë në gjumë ka ardhë kjo, s'ka mujtë në fletë, janë su,
edhe si pas asaj inspirimit në andër, kam marrë disa tolla, edhe kam shku tek adresa që shumë ka në andër. Ka shku të adresa, është fut e shtëpia tina, ku ka anë vetëm këj personi, e shikon duke u lutë. Edhe afrot, edhe ja afron parën atina, jale ati duke u lutë. Pasi që afron parën, këj, fares që në kokën për ta kush është. Abe, që të dëna, pala nuk janë inë. Ajo është fokusu me Allah. Dyrë tërë, këj thot, dule nga nga tjetër, mësë përbëj me di, hej, shërë kush jam une, kemë konë zonë. Ajo e petë, së të kemi ni. Deri se e kuptova i afrova, o filan, hej. Unë që dyherë po të vi, unë të kam ndihmuar me parë. Shikojmë kush jam unë se ndoshta ke nevojë herave të tjera më ta zgjodorën. Ke merr vesë sot të morr vesh edhe ky thot ky. Ke varfrë, që ashtu ka rrotë o filan. Inshallah ti nuk e humbi adresën se po ti se kam fare. Se vetë dinë budat sikur se ti të unë, vetëm ndihmë. Sa që ti orti këtu mos më nëse ti kjor me dëshirën tonë. Fare, ti as ka shku ideja. Po Allahu ka inspiruar më. A çfarë bindje? Kjo ne e vendohet pak qesharake, qesharake se na nuk e kena provu, vetëm për të shiojnë me atër e botë ma e qarë. Provoje pak, lëdhe vetën pak, veç me Allahun, ha? Njën, dhe dy avë të zgote, ama sincerisht, alive, komunikimin, edhe rasti, kanë thonë, rasti dy, adrese me Allahun, gjereshanu që kanë dohet në kone sahabe, shumë gjare bukër, shumë gjare mirë. Ai sahabe i cili ka qenë fukaraj ma, ka pas krizën e ma dhe fukaralëkit, mirë po me gjithat krizët, i ka arë turbë dhe mare me lipë. Janë disa njerës kanë fukarëllët, mirë po nga dërgjegje e pasër, i vjen mare me Turki i dherë në diguna. Edhe asë me kërka se ka kaj dherëtin. Mirë po, njëri si qëtë, Allahet kryon shkache, faktorë se bebe. Edhe këtë duke njëtë njëni ka arë me të njëtën standart statusin e këtina, që ka pasë fukarëllët, mirë po kë e kanë dherëtin të kë, kë se kanë. I dhe të filan, kështu e kam halin. E këtë dhe tash, unë se kam shpalos. Po kim mërë shansa, të të dhënë të kalëzaj. A s'ka post, s'ka qenë kim, aj motivimi por, aj që e ka batë piknisën, që kërkush, edhe ki të fërgëmat, qështu e kam halë, edhe unë e fukara, edhe unë e kam katastrofë. Do shta me net nuk ka ushim, me net qëkon, net, dyna, trenat, unë e pluk nuk ka. Edhe, duke përdojnë, dy veta, tre, vojnë, pes veta, sa që i thunë, në Medine, është një njërë, një burë, i cilë e ka imin Muhammed, a.s.a.s.a.s.a.s.a.s.a.s.a.s. Nëse ja kanë dertën atina, ajë nuk të rëmë. Sigur se ta shme thonë, ajë është birë sociale. Edhe që kanë të ena kur kanë në skanushime, shkojnë bëna të kërkeset në social në apo, edhe të njësën të këpengamirë e Allah, me kaj dertën. Po është interesantë, se pengamirë Allah ka qeni njëftuar, parë se mi të rëgohë, Allah ka njëftu, po qdo sen, se i ka pas komunikimin direkt me Allah. A? Direkt me Allah, në gjërë shumë. E kur vi këto, dhe për nga mirë Allah ka qenë njëftur nga në Allah. Mi për kur vi këto, kur të shofin për nga mirë, se qëfar njëri, qëfar fëtyre, qëfar profili, që Shqipre, asë njëni për këtyre nuk e kalëzën brengën, pëse ka nërë. Se vetëm e po për nga mirë njën kënoqë. Allah unë e bof rësme po për nga mirë. Në në dënjës këna pos, rësme po, për inshallah, e shofin në ere. Po ata fishko ka po për nga mirë, e ka naru, janë disa njerëz që po. Vetëm ti shpa tonë muabet, s'ki nevoj me lip kërgjo për atina. Muabetit gopë, ban pasunik, zëngin zemër. Së dhe koftë, për nga mirë allot i mërë këto, edhe jo shtronë darëk, me angë, hajë, ngopë, e i ban për nga mirë muabet, si kur që i kohi i qdo musafit një ban, për nga mirë i ban të qka ekstra gostinë. Pas taj, në fund, kër darën për më shukua shpia, se të cilët pengamire Allah të kishë prekadit ka një susë në me bandin një pako këti me ushqim, se këto kam pas nevoj, me pas me ushqim në një mujve, pa një periud të gatë. E pengamire Allah kërrejt dhe kishë pasdojnë ka një pako njënë tjo. Qëtina që ka qenë kryesore, iniciatori këtina projekte. E ka pasimin Hudajr, kësë sahabiju. Kërrejt dhe pjehet, edhe për para, këti jarën, këj fillim e pat njërë zorë me përmenë që kam halë, ta është po dije, pjerë këtëve, këj kryesurit, këtis pjerë, o është pak si e ronë, ta është për ju vetë juve, ju mu pas kanë vend të atina, shtë në pozicionin e juve atje, e kështë i thonë, jarë së rëllarë, kërejt dhe ju dhave, mu marove, e kështë i thonë? Njërë. A? Unë e kam bindjen se asë njënë për juve së kështë e thamë, mare, mare u vjen për pengamet me thamë,
Ka gënëshim të. Ha? Kër e donë dinar, për një plakë ka gjibot të shpejës, që ka burni, ha? Ka pristeqë, së dhe këshin sy, që si burë është, hakikar e drejtë ka njerë djemore me thonë. Për nga mire Allah, edhe kjo nuk i thotë. Mirë po, vend mi thonë dishka, i dherë një fjallë lapsus për guve. Së ta fjallë, i dherë thotë, Subhanallah, walhamdulillah, wala ila ila Allah, wallahu akbar, wala hawla, wala kujtë ila billah. Duk e thonë njerë, dyerë, tre, katër, peser, njerë pi tutës, pe thotë, njerë pi frigës, njerë pi panikës, a, të thonë, të thonë, të thonë, o, ju ba lezet që më vikre, unë go, mo, s'kisht e vojë për kuti. E keni po dhe njerë njëtën e juve, nëse vjen nuk është mjërim dhe një pare, në një fukara, edhe të e banë zemë në nguri, është i ndurët gjepë ta, edhe jetë 50 dinar. Me po që atë moment ku t'jep ti, ati që shbashti, malë bashkë, puna mirë të ngopë t'je, nuk thunë, hareve, puna së kërse une. Ja, ja, shëtë që vallojnë ka vanë muhe, mi jodhën që tërkune, une më stasë gati durën, une t'jam. Se ajë që jepë, po këzoj ke ma shumë saj që e mërke, ajë dhe nikta se dini. Mos më nëtë që ajë që gëzoj që të mërë, që ki që jepë, që jepë hakikat, ma shumë gëzoj që ajë që jepë. A, se e kitë duke dhe kështu, duke bërë dhikër, ngopët, se Allah ka thënë Kur'an, ela bi dhikri lejtë e të manjër khulub, duke përmenë Allah të stabilizot zemra, rahatot zemra, relaksot zemra, edhe rahatu këtina, në vend se panika, njerë, dyerë, trejë, dhe tërë, një qënë e të ka bërë dhikër. Për ta në thujemi shpesh disa njerëze që kur të kanë presione, kanë depresione, kanë strese, kanë angthe, kanë telashe, ej, o gjo kanë komplekse, dhikër ba. Subhanallah, alhamdulillah, këtë knoqë. Se zë, shpirti është razumë, shpirti nuk rahatohet vetëm me dhikët, duke po dhikët si i vjen për gdhele dhe rahatohet. Shpirti kur të levis, atëre nuk i rahatë, është rebelu shpirti, me gjunoje, me harame, nuk i rahatë shpirti kur pas gjuna. Shpirti rahatohet vetëm me sevapë e me punë të mira. E ki duke po knaqët, edhe nuk e përmenë më ku të jenë, edhe ma shkoj, njëse ka shpija. Duke u njëse ka shpija rrugës nuk thy, në gjysht e rrugës vim me shpecin matë madhe, një karavan me njerëzi, edhe kur vini i thonë këtyve, ndalune, ndalune, ndalune dhe ndalune. Masin që ndalune, venu, të cilë për juve është ajë kryesori Hudajri. Hudajri kaj kryesori, apo? Sukur pasë huzojmi që kjo. Ata kjeti thonë, kjo është Hudajri. E të e thonë, o Hudajri. Ha, e kjera bo një gabim e tyje, qëfar gabimi, thotë, thotë, dojna një kuti, bo të adhonë se, thotë, jo, dhe ka dishka. Mere, thëtë kutijin, këto i thonë, se Allahu i ka thonë Gjibrilit qërtoj Muhammedin se kredvi i kjellon kari pako, Hudajni një kja rrugë. A, për mërë një veshë, ej, a i një? E Hudajni, se si për ju e me shtinë pozicion të Hudajnit, kratësia maj më avashtë, musë më të harru Allah i tije. Këshërë, për nga mirë, maj më të nushëm e për të ka harru. Allah i së të harru se kënë, se arre e drejsin më Allah. Momentin, se ka pi panika, një të nuk drejtë që ta. Kukku, këtë vidhë dhe musë më dhove. Ha, vetë si drejtë, si korat, jo. E lidi më Allah, ka këtë urci. E ke, u mush, edhe që i durë ka Allah, o Zotë, ti që nuk arruve Hudajrin, maj Hudajrin, kur mësë më të arru të je? E, që kjo është maj mje. Ska kratësi maj më dhe mësë më arru Allah. Këtë arruje, edhe grujën, edhe vladin, edhe nona, Allah mësë arru. Mi po na dalash, na Allah në arrujme në fund, nuk e arrujna komunën, se arrujna socialën, se arrujna pasunikën, se kretë dhe të janë dorën Allahot, poshtetën Allahotve, qati ko, qati e me, qati ka pare, qati me pa pare, e banë Allah pa men, pa i vetishëm, e dini këta se dini, Allah është kadirën vë kadirë, ka fuqit që diqëm, absolute, me ata maju, e jo me njerë. Që kjo është ma e mira. Ama, qëre, për të kuptu qëta, du të me shiju. Përvoj njerë njëtën, të pak të njerë, së po thonë të eterë, më në 60 vjetë, 70 vjetë, sa këtë do të jetojme. Njerë përvojme. A di qëfar lezet e një? Edhe në gjore, lidhe bashkë me qëtë koncept. Sa ato shkaj bëjnë punë për irë të Allahu Gjereshanu, ata ndinë knacinë më të madhe në dunjo. Knacien më të madhe në dunja që të janë, më të lumëtur, më të rahatëshë, më komodë. Mirë po, nëse ndodhë një defekt që të njerës,
atyve nuk jetohet, ma nuk jetohet në dunja. Një ngjarje ka ndodhur në të kaluarën, herët, e ka përmend një dietar Imam Dhahebiu, Allah më shëroft, me një libër ka një 20 vëllime, vepra quhet Sirru Alamin Nubala, biografia e njerëzve që kanë pas dinjitet të madh, ka thënë për njërin, thotë në kohën e hershëm në Medinë ka qenë një thatësi e madhe, s'ka pas fare shi, ka mungu me të madhe shi. Edhe imami xhamis me xhamat ka mbo bujt madhe, me dal me fal namaz qut, salatul istisqa qut, namazi i shivit, bjen fal, i fal durqat, edhe bojnë dua pastaj që Allahu me zbrit shivin. Ata kishin bo dua, kishin bo dua, shi s'ka ra. Bile thuet disa dit në rem, s'ka ra. E njone që të rungë në gjare thot, duke qenë në medite, në xhamin e pejgamberit në Medine, herdi njëri thjesht, që nuk e bashkë me madhë, hidin xhami, i fali dy reqat, e isha unë nga afrën dhe atina, në lutje në sejsh dhe bone, tha, o zotë, unë jam robjot, edhe ata shka u lutën për paraneve, dhe më robjot e tu, po dhe ishte o zotë i ki fuqi, edhe mu ma plëcu në shire, o zotë, lësho shi në Medine, tha e fali namazin, sa të dulë, shi vjeni si nga rrë, e kuptova se ky njërë është i sinqirë, kjo është i drejtë, kjo është evlio, që i thujmë nga gjuhën e poplët. Tho të kanë djekë, kanë përcirë, sa asë njërë duke prenojë Allah u këtina, kjo ka dishka, ka ki dhe një sekret bez këti dhe Allah. Tho të kanë përcirë, të nesim në mëngjesë e kanë taku këta. Edhe jam afru në meqlisin, me njerëzën i kanë thonë, o filan, më duke se ti e shumë njëri drejtë dhe i sinqirë. Kur i thash i drejtë dhe i sinqirë, u skuq. Ata që jenë të mirë, s'kanë qëtë më shpallosë. Tha u skuq, tha kje friga Allah në më shumë thujë si ku i di. Tha po ti e drejtë dhe i sinqirë të vlija. Duke të regu për pak në gjarën që kanë dollë, thot pika e di, kë filloj në ikë. Tha du më taku me tyje, tha nesër në mëngjes taku me në nuk vi. Edhe kjo personi ka u. Të nesër ka shku të shpia këti personet, ka dollë gruja e ti, thot kush ju duhet, thot buri jo. Thot vëlla buri jam prej pram, nuk oma, s'ka arë shpia. Thot ki transmitusi, 20 vjetë në Medine kanë kërku të shpia grujës. Ka thonë, ku është buri jëtë? Ka thonë, prej atë di që ki qente. Unë e se kam papër e tebe, nuk i di ku është. Këtë djetari ka komentu i ka dhe të mëndë bukur, ka thonë, a e dini, Allah e lënë, a e dini që ka ndodhë me këtë personin. Me këtë personin kështu ka ndodhë. Që këtë djejën, deri sa nuk është bëllu për njerëzve, që këtë i ka bë punë vetëm me Allah në gjërëshanë, kur kësë i ka ndërhy, e ka një lezeti, knacin, matë mave, njetë, në dënjë. Kur ka fillu dikush mi amon vesh pun të këtina se i ban për Allah, me një verë të kësu ka shpaloski. Kë s'ka një lezet, o Zot, njerëzit më zbunuan, u hup knatësia e dunjas, o Zot më mërë të ti se s'pas ka lezet me të më dunja. Kjo është kur një devoqëmonijës. A? Me më shqip dhe një vepër, kur më smidit asë kushtë. Jo asë kushtë. Edhe partnera jote mos më ditë, dini këta se dini. Ka pas njerëz të cilët kanë kaq gruaje se ka ditë. Do të kemi qenë, ka qenë një person i cili ka fletë në jastik bashkë me bashortën, me një jastik e kanë dalë, s'ka mund me gruaj me diktu gruaja kanë as kanë. Ka xhuru tani edhe ditë po ditë jo gruaja ti se ka ditë se ka xhuru. E ka marrë ushqimin me vetë sa të shkon punë, ushqimin e ka marrë ka shpërndar fukarave, ndërsa ajo ai burri vet ka xhuru. Gruaja vetë se ka ditë sa xhuron. Ma jo, për të mos flos me dikush tjetër. E kësi njerëzit njëve në mungojnë mesin tonë, kësi kuadra. Në munges të këtyre, nuk ka lezet dhe dunjaja. Ashtë dhe nuk ka bereqer. Ka u plezeti më abetit, lezeti sembe, gjënë të mire. E, Ramazoni ka qenë shansa më e madhe për neve. Që mi përfitu, me i përdhjel këto mirësit e mdhaja, sinceriteti, devoqëmërije. A, këto, kush ka mujtë, mundët. Ka mujtë vëllaj, se në Ramazan jenë disi ma i sinqertë, a, knatësia, shpirti merë dhe frynë më ndryshe, se që fëndjetartë në Ramazan, edhe pse e i ma i mirë, se shpirtit, ja ke, shpirtu është këtanë si kur se thesi, e dhe që e lidhë me konop, e ka një këtë e largosh konopin, pre thesit, thesit, merë frynë, shpirti merë frynë në Ramazan, o shpa i lirë, edhe do me fituru, për ta të ki qëtë me pëpunë më të mirë në Ramazan. Knoqës, zdo me libra, jebë gjumërtë, jebë bujarë, e sjarët, e namazë, pëse? Shpirti ka mo. Po para më në 11 mujtë mi hapë shpirtit frimë në grykën, e shpirtit e gulfat me gjunove. Shpirtit e mërë në qopë me gjunove.
Nuk du me zgat, lusë Allah në madhuruar, Allah të në pranoj agjerimin, në pranoj gjdo vej për të mirë, namazet, sadakajt, kajratet, gjdo vej për të mirë, Allah në i pranoj. Edhe mësë tjarat ju përkujtoj, mësë arani, antarësijet vjetore të gjamijës, dhe mësë, ajë cilë Jakobë nuk i ka dhe, nuk i ka mbetë edhe nesër. Andaj, shpejtoni, nëzitoni, se nëse jep një andarësi vjetore, vetëm se e kini ratu dhe imamin e gjamijës, edhe normal se dhe i bot, edhe korek, edhe bot i drejta ki katë me ju. Në të kundërtën, edhe atin e jep një apsil, që hajë pastaj, musë më konë korek, karshi gjemotit. Më sërronin një të nkodë dhe sëta këtër fitër, së dhe sëta këtër fitër është një gjë e cila ta plëcon në grupët e Ramazanit. Një rjo gjëtë Ramazanit bandë një gabim. Me sy ka po diçka, me guj ka po diçka, bëhet përlilje. E së të katër fitri, i ka to përlimë. Sigur se gabime që i banë namaz, kazaja, a një kazaja, se visejtja e plëcon atë gabimin. E, së të katër fitri, sigur se se visejtja. Sigur se se qa ti që paguhet për vitin, që gjatë vitit, banë të një gabim ti, ha? Biznes, ha, rejnë ti. Pasha Allah, kur kom? E ka marrë 7 dinar, që fa 7 dinar? A i ka marrë 5 rejnë. Rejnë e bënë betime, e gjitha ti ki fitu pare. Po që të fitore që ki fitu me rejnë, aja është përlok, beturin. Beturin në të me largu, se si të mejte e shesherin. Ha, imaginon e posë kanal beturin, se mësta pastorin që ka bërë. Ujtë këthejtë. E zë qatë nëse nuk e këthejtë, ja, përloke. Ha, më bukë në sofër, du të me mledhë së bravezin, se mësta mledhë, shka bërë, ja. Qashtu se qati, qatë njëti karakter, qashtu se të këtër fitri, qashtu dhe antarësia vjetore. Allah e ndëroft, Allah e shpërbleft, shqipë mi me të mira, salamu alikum, rahmetullahi, vërkatu. Dhe nesër, e kemi një dërës edhe, javë mi finish muaj të bekuat Ramazanit.